Është fillimi jave, fillimi javës së fundit të muajit të fundit, pra që do të startojë më pas të jap rrugë vitit të ri dhe sigurisht zhvillimet e vijnë bën intensive gjatë këtyre ditëve ka pasur mjaft debate, diskutime, por megjithatë fokusi është tek çështjet që kanë të bëjnë kryesisht me ekonominë dhe problematikën që ka me karburantin që është të kthyer një çështje ndërkombëtare në Shqipëri ndodhe kundërta. Gjithsesi, si fillimi ju njohim me titujt kryesor më pas më gjithësisht me gjitha zhvillimet kryesore ditës. Nafta jashtë standardeve mbulon Shqipërinë, skandale abuzimesh nga karburantet fantazm. Kryeministri flet për mesatarizëm, por nuk e tregon shqiptarëve sa do të rritet çmimi i energjisë. Të gjithë Partia Demokratike zbret në rrethe për protesta antiqeveritare në Tiranë, mbetet veç Selia, tha Bashkë. 37 vjeçari nga Mirdita kapet në C4 në Vlorë, eksplozivi dyshohet se do të përdorej për atentate në Bregdet. Kivajt zvras si ri shqiptarëve 75 raste të reja të sëmundjes në më pak se një vit. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Përveç se nuk reflektohet as pak luhatja e çmimit në bursat ndërkombëtare, në Shqipëri ndodh edhe një fenomen tjetër. E blejmë shumë shtrenjtë atë që na shkatron, në përgjithësi makinat, na shkatron industrinë, duke qenë se karburanti përdoret edhe për industri. Por në një vëzhgim që ka bërë kamera jonë, edhe një kontroll që ka ushtruar dogana, rezulton se shumica e karburantëve, të cilat janë edhe fantazma në veprimtarinë e tyre, përdorin naftë jashtë standardeve, benzinë të përzierë me uaj dhe kjo sjell një problematik vërtet shumë të madhe. Diçni se cili është shqetësimi i qytetarëve, por edhe ekspertëve që kërkojnë ndryrjen e shtetit që duket se vetëm bën së hirë në këtë situatë. Qytetarët shqiptar ankohen se po blejnë karburante pas një cilësi duke shkatëruar automjetet. Drejtues të automjeteve shprehen se shpeshherë janë detyruar të dërgojnë në servis automjetet vetëm si rezultati karburantit jo cilësor, ndërsa disa prej tyre tregojnë se shpeshherë makina i kalon në rrugë. A keni shqetësime nga cilësia e naftës? Shumë. Çfarë problemesh ju ka sjell? Sa të dush, sa ta më furnizosh direkt me ujë, sa të heqësh filtrin. Nuk është edhe fort e dur, por çfarë bëjmë? E sidomos ta ndjejnë se janë me injektor elektronik. Po, po, edhe kam pas. Nuk ndizet ose fiket gjatë ecjes, edhe fiket. Po. Hajt. I ka prish shteti gjitha. Po them që duhet të erën masë, po inshallah e vënë. I marrin masat, edhe për cilësinë edhe për çmimin. Për gjithë këtë situatë, pa dyshim që përgjegjësi bashkë me tregtarët që kanë monopolin e karburanteve, ka edhe shteti që sipas ekspertit Olti Rumbullaku duhet të kontrollojë tregun dhe sidomos prodhimin e naftës në vend. Nuk kemi vetëm vend importues nafte, po jemi edhe vend prodhues dhe problemi i cilësisë mund të jetë kryesisht nga prodhimi i brendshëm, i cili mund të arritë shitet në mënyrë ndoshta edhe informale duke e cënuar pjesërisht cilësinë në tregun tonë. Drejtoria përgjithshme e doganave shqiptare ka ndërmarr kontrolle në 1250 pika të karburanteve në të gjithë Shqipërinë, ku janë konstatuar 130 pika me shkelje. Në përzierjen e karburanteve të certifikuara është konstatuar përzierje me produkte të tjerë energjetik, jashtë kontrollit fiskal dhe cilësor. Drejtoria e doganave në të gjitha rastet e konstatuara të shkeljeve ka vendosur gjoba të cilat në total kapin shifrën e 152 milion lekëve. Autoritetet doganore do të kërkojnë marrjen e masave për shlyerjen e detyrimeve të lindura deri në mbylljen e aktiviteteve të subjekteve që kanë tregtuar karburante, duke shmangur detyrimet doganore apo duke dëmtuar konsumatorin me cilësinë e dobët të tyre. Do të flasim tani për një tjetër produkt jetik për shqiptarët, siç është ai energjisë elektrike që jo vetëm që s'ka ndërmend të ulët, por së shpejti do të rritet. Bëhet fjalë për një lloj fjalësh që kryeministri Edi Rama ka zgjedhur të përdor për të shmangur një përgjigje finale se sa, si dhe çysh do të rritet ky çmim i energjisë elektrike. Në një kohë kur ere nuk amaren dhe një vendim për çmimin e energjisë elektrike, Kryeministri Rama ka siguruar nga thjeri se këtë çmim do të jeti mesatarizuar, por pa thënë se sa do të jetë ai. Rama ka shigjetuar opozitën duke akuzuar se duan Shqiprin një rumpal duke gënyer me shifrat e çmimit. Heqja e fashës do thotë që do të shkojmë në një çmim të njëjtë dhe të mesatarizuar. Çmimi i njëjtë mesatarizuar
që në asnjë mënyrë nuk do të kap ato tavane për cilat predikon ditë natë kush do anarki, kush do rrëmuj dhe kush do që Shqipëria të vazhdoj të jetë rrumpall për të mundur të përfitoj nga mjegulla që la pas. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Rion Braçe ditë më parë tha se sipas llogaritjeve çmimi i energjisë elektrike nuk duhet të jetë më i lartë se 10 lek, vendim që duhet ta marrë erë. Rama tha nga firi se plaga e energjisë së papaguar do të marrë fund dhe borxhi nuk do të falet, por do ketë mekanizëm lehtësues. Nuk do falim absolutisht asnjë qindark sepse nuk janë paratë tona, nuk na e ka lënë pas gjyshi apo babai. Që të bëjmë sadaka me parat e shtetit. Por, për të ndërtuar një mekanizëm lehtësues për të gjithë ata që janë të gatshëm të hynë në një marrëdhënie normale me korporatën. Në fjerë Rama i shoqëruar nga Ministri Transportit Edmond Hagjinasto, inspektoi dhe ndërtimin e bypassit që do të lidhë autostradat Lushnje Fier me Levan Vlor me dy kalime nga katër korsi. Kryeministri u ndal edhe në drejtorinë e policisë së qarkut të Fierit, e cila do të ofrojë sportelin me procedurat unifikuara. Gjithashtu gjatë vizitës në Fier, Rama inspektoi dhe një biznes të rritjes së shpendëve në Patos. E përballë kësaj situate, Partia Demokratike duket se ka tashmë porosin për kryesinë e re. Lideri Basha ka qenë i qartë me të gjithë anëtarët e rinj të forumit të drejtues të Partisë Demokratike. Të gjithë në rrethe për të ndërmarrë aksione, protesta kundër qeverisë për çmimet, për energjinë edhe për gjithë arbitraritetin që sipas zotit Basha po ushtron ndaj qytetarëve. Ndërkohë që në Tiranë do të mbetet vetëm Selia, kështu tha kryetari i Partisë Demokratike. Vetëm Selia e Partisë Demokratike do të jetë në Tiranë pasi të gjithë drejtuesit e saj do të jenë në rrethe në të gjithë Shqipërinë në këmbë për t'i shërbyer qytetarëve. Me këtë apel në mbledhjen e parë të kryesisë së re, kryetari Basha ka kërkuar mobilizimin e të gjithëve përpara zullumeve që tha ai të dyshes e Rama Meta, pasi rreshtoi një listë gjatë ankesash të qytetarëve dhe denoncime, por edhe premtime të pambajtura të qeverisë. Me qindra denoncime kanë mbritur Partinë Demokratike sa i përket abuzimit me faturat e energjisë elektrike. Nga ana tjetër, drejtorët e OSHE-s nga jugu në veri, nga Lushnja Antropoj janë në radhën e parë të vjedhjes abuzimit dhe shpërdorimit. Shikoni denoncimin më të fundit. Drejtori i OSHE-s së Tropojës. Kryesulmusi i brigadave të hajdutëve të Ramës, Etmetës. Me 16 milion, si pas këti denoncimi, 16 milion lekt papagura, ne do t'jemi aty ku kanë nevoj qytetarët, ne do t'jemi aty ku qytetarët kërkojnë mbështetjen tonë, kanë nevoj për mbështetjen tonë, ne nuk do t'i lëmë të braktisur, të vetëm, do t'jemi në anën e tyre, do t'jemi në ballë të protestës tyre. Protest që sa vjen e shtohet, zgjerohet dhe bëhet gjithmonë më e fuqishme. Unë dhe se cili për jush, do t'jemi çdo ditë, jo vetëm kontakt vazhdushëm, por me qytetarët në qytetet dhe fshatrat e Shqipërisë. Kryesia Partisë Demokratike do t'ketë vetëm selinë qëndrore këtu në Tiranë. Aktiviteti juaj, i deputetve dhe i imi do t'jetë në çdo qytetë. Basha zhvilloi mbledhjen e parë një ditë pas zgjedhjeve në Partinë Demokratike për strukturat e reja drejtuese. Turoj edhe një herë. Sinjalet e para të protestës në fakt janë dhënë në Durrës, ku banorët e një zone të tërë të mbetur pa energji elektrike kanë dalë në sheshe dhe në vend të masave të rrepta të qeverisë deri edhe Burgim kanë kërkuar më shumë hapësira, tolerancë, por edhe mundësi për të punësuar që të paguajnë faturat e energjisë elektrike. Në masa të rrepta sigurie nga ana e uniformave blu, banorët e zonës të Ishkënetës në Durrës kanë protestuar këtë të hënë kundër ndërprerjes së energjisë dhe masave që janë marrë nga operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike për debitorët. Nga mbikalimi i Shkozetit, ku ka nisur grumbullimi, ata janë shprehur se nuk kanë mundësi që të paguajnë energjinë elektrike, edhe për faktin se në zonën ku ata jetojnë, qeveritë prej vitesh nuk kanë bërë asnjë investim. Jam njëri i vetëm, jam 62 vjeç. Nuk kom për të paguar veçmëron jetën teme.
jetën e jap që dash. Atë shtojnë polici i jap jetën. S'këm ku me i morë, më dash me dhejtë. Unë jem pa hangër, jem pa bukë. Ku më mitën e, ku me shkuar. Në këtë zonë nuk është investu, zotëni. Është investu 50% për dritat. Dhe 50% janë ahërfe. 2007, 2008, 2009, 2010, ne kemi pas 24 orë, vetëm 4 orë drita. Ato që kanë vënë sahatët, i kanë pagu mbi 90%. Ja unë i kam paguar për 5 vjetë. Tani, këto 3 vjetë, 4 vjetë që s'ka pas sahat, kanë vënë ahërfe 50.000. Shumë zonë për 2, 100.000. I bëj thirrje kryeministri. Unë e falenderoj në Preshev, që kërkoj të drejtat e tyre. Brava i qëftë, edhe për Kosovën, por ai, më falë, dhe me bo shtetë këtu. Dhe e shovi që dhe me bo shtetë, por e ma e ka shumë ashpër, dhe po shkel me dy kamp drejtat tona këtu. Do të rizem Edi Ramës, mire për mende, më su fut në dujan pa lek, ishte e mirë kjo, shkume mirë, po harroj kandarin, ka hup kandarin, se pa, me kandarin e vetë, më shkojnë dujan. Banorët kanë siguruar se protesta e tyre nuk ka qëllime politike. Policia blokoi njërin aks të rrugës së re të Kënetës për të shmangur çdo problem me protestuesit që e mbyllën aktivitetin e tyre pajisht. Vlora gjatë muajve apo edhe viteve të shkuara ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të atentateve të përgjakshme me lëndë eksplozive ku kanë marrë jetë njerëzish, madje edhe personalitete të rëndësishme, siç ishte rasti i gjyqtarit në Bregdet. Por, këtë herë, policia ka mundur të evitoj të paktën furnizimin e bandave të mundshme kriminale në këtë zonë, të cilët prisnin të merrnin plot 21 kalëp CK-të. Një mirëditor është kapur, ndërsa i transportonte me autobuz drejt Vlorës. 21 kalëpe tritorit të llojit C4 janë sekuestruar gjatë një operacioni të policisë së Vlorës në bashkëpunim me prokurorinë e krimeve të rënda. Policia arrestoi 37-vjeçarin Kastriot Prenga nga Mirdita, menjëherë sapo zbriti nga autobusi linjës Durrës-Vlorë. Tritori nga hetimet rezulton të kishte dy destinacione, një për grupet kriminale në Shqipëri dhe pjesa tjetër do të transportohej për në shtetin fqinj Itali. 37-vjeçari Kastriot Prenga pas arrestimit është marrë në pyetje nga policia për të mësuar më shumë rreth grupit që i siguronte eksplozivin, i cili dyshohet të jetë përdorur edhe për vepra kriminale në vend. Nga të dhënat e uniformave blu mësohet se Tritoli është siguruar në Mal të Zi. 37-vjeçari mirëditor është person me precedent të mëparshëm penal, ndërsa ishte dënuar me 12 vjet burg për një vrasje të kryer më herët në Mirdit. Kastriot Prenga, i cili prej kohësh jetonte në qytetin e Durrësit, ishte nën hetim prej 2 muajsh. Qëndrojmë të kronika, por me një personazh që për shumë vite ka qenë një prej atyre që konsideroheshin drejt paprekshëm dhe e kemi parë të shoqërohej, ndërsa paraqitej edhe qoftë në polici, apo në prokurori me mjaft shoqërime me ndërime, këtë herë është përcjell vetëm nga vajza e tij. Në prokurori bëhet fjalë për ish-guvernatorin Ardian Fullani, që ka pasur radhën për t'u lajmëruar në organin hetimor dhe ka refuzuar të japë më shumë përgjigje për çështjen e vjedhjes së Bankës së Shqipërisë. Ardian Fullani është shfaqur për herë të parë në prokurori që kur fitoi lirinë nga gjykata e lartë i akuzuar për vjedhjen në Bankën e Shtetit. Ish guvernatori ndryshe nga që kemi parë në organin e akuzës, ka mbërritur pa makinën luksoze të bankës, por edhe pa shoqërinë e policisë që e riktheu në shtëpi nga qelia muaj më parë. Në vend të shoqëruesve që për vite me radhë hapnin derën në prokurori, truprojën e vetme ka pasur vajzën, që edhe vetë është munduar të shmang blicet edhe kamerat. Para mikrofonave të shumt, Fullani parakalon në heshtje duke mos u dhën asnjë zë për sinkron gazetarve. Burimet nga grupi hetimor thanë se edhe para prokurorëve, Fullani ka refuzuar të bëjë deklarime duke mos dhën përgjigje për vjedhjen e bankës, për të cilën ai akuzohet. Fjala është për 713 milion lek, të cilat u zhduken nga institucioni i tij dhe që në shtator i kushtuan prangat dhe karrigen e guvernatorit. Edhe në dalje, ish-bosi i Bankës Shqiptare ndoqin të njëjtën heshtje për të sfiduar gazetarët. Avokati Max Haxhia, që e shoqëroi në të gjithë procesin e paraqitjes në prokurori, nuk shoi më shumë kurreshtjen e medias, duke e konsideruar këtë paraqitje vetëm si procedurë. Po vetëm akti procedural i ekzekutimit paraqitjes kaq. Lasim tani për një plagë të madhe, siç është ajo për shoqërinë mbarbotërore, veçanërisht në Shqipëri, që her pas here gjendet përballë situatave të vështira për t'u përballuar. Është
virusi HIV-AIDS që duket se është duke marrë qafë shumë njerëz dhe për shkak të paaftësisë për ta luftuar, flas në rang global. Megjithatë, ka pasur sigurisht një moment mjaft diskutueshëm se përket shifrave, gjithnjë më shumë po shtohen. Ministri I Shëndetësisë ka bërë apel për më shumë vëmendje dhe për një trajtim më special të kësaj situate. Rastet e të prekurve me HIV-AIDS në Shqipëri ka njohur rritje të shpejtë, ku vetëm në 11 muaj rezultojnë rreth 75 raste të reja. Shifrat u bën publike nga Ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj në ditën botërore të HIV-AIDS, ndërsa mori pjesë në marshimin e organizuar në kuadër të kësaj dite në Shkodër. Pra në qofse në Shqipëri kemi që nga vitin 93, kur është zbuluar rasti I parë 774, 10% I kemi vetëm në këto 11 muaj, dhe për fat keq, tes për I tyre janë fëmi. Të paktën duhet të jemi të vendishim që mund të testohet në Shqipëri, mund të identifikohet, analiza për të qëllim janë falas për këdo, por gjithashtu falas është dhe trajtimi në rast sëmundje. Dhe ajo që bashkarisht duhet të zhvillojmë është të luftojmë stigmën, stigmën të kësaj sëmundje. It's a celebration that is taking place. Ky është një rast I mirë për të festuar arritjet për paranalimin e HIV-AIDS-it dhe njëkohësisht për të menduar se si do ta mbajmë premtimin ton për vitin 2030. Jemi të gatshëm të vazhdojmë të mbështesim dhe të bashkëpunojmë me qeverinë shqiptare për të parandaluar dhe për të ofruar mbështetje për personat e infektuar me HIV-AIDS. Rastet me transmetim vertikal nga nëna tek fëmia janë në rritje. Ky është momenti që të forcohen sistemet shëndetësore dhe të alokohen burimet e nevojshme në mënyrë që kjo gjë të parandalohet. Në Lezhë këtë vit janë raportuar 2 raste të reja me HIV-AIDS, ndërsa në Berat, përveç 7 rasteve të reja janë shënuar 4 viktima nga sëmundja. Gjithashtu të sëmurë janë diagnostikuar edhe në Kukës, ku në 3 vjet njihen zyrtarisht 12 raste. Në Devoll përmes marshimit në bulevard, të rinjtë e Bilishtit apeluan për t'i thënë stop marrëdhënieve seksuale të pambrojtura. Ndërkohë, vetëm për këtë vit në qarkun e Elbasanit regjistrohen 5 raste të reja të prekura nga SIDA, përkundrejt 46 rasteve në total që regjistrohen vetëm në 3 vitet e fundit. Por përballë këtyre shifrave alarmante, 75 raste të reja, sigurisht që e nevojshme është të ketë gjendje ilaçe për të ndihmuar sado pak të prekurit. Por kjo jo gjithmonë vjen në mënyrë të rregullt, madje ka një boshllëk 6 mujor që krijohet si pasojë e vonesave procedurale të prokurimit të ilaçeve. Procedurat e zgjatura deri në 6 muaj të prokurorimeve të medikamenteve për HIV-AIDS kanë krijuar mungesë ilaçesh në trajtimin e të infektuarve. Mikët thonë se Ministria e Shëndetësisë po punon për ta riparë këtë problematik, sepse kostot në këtë rast janë jetësore. Është e nevojshme që të përmirësohen mekanizmat e planifikimit dhe të prokurimit të këtyre banave, meqense kjo gjë bëhet me anë të bashkëpunimit që ka Ministria me UNICEF-in, po është një proces që do kohë që shkon mbi 6 muaj, në ndryshim nga proceset të tjera normale të banave të tjera që faktikisht trektohen dhe prokurohen në Shqipëri, do ishte më mirë që ky procesi planifikimit dhe prokurimit të rishihet dhe njëherë për ta bërë të mundshme që mos krijohen këto lloj boshllëqesh. Arjan Harxhi, mjek infeksionisti që SUT-s, tha se në Shqipëri ka rreth 10 bana që përdoren për HIV-in, të cilat kombinohen nga 20 medikamente që përdoren në botë. Faktikisht të gjitha barnat duhet të futen listë, sepse nuk mund të ndash dot. Kjo është veçoria e mjekimit të infekcionit HIV-AIDS që ka shumë barna. Për shembull, sot në perëndim ofrohen më shumë se 20 barna. Në Shqipëri janë 10, të cilat kombinohen. Pra kjo është vështirësia edhe e planifikimit të këtyre barnave që nuk është 1 dhe 2, po janë shumë barna të cilat duhet kombinohen sipas skemave të protokolleve të ofruara, qoftë nga OBSHE-ja, qoftë protokollet e tjera ndërkombëtare. Në rast se do të kishte testime vullnetare dhe integrat shtëzëna, nuk do të ishte ky raport I mbarësve, ku nga 5 fëmijë të infektuar këtë vit, 4 e kanë marrë virusin nga nëna. Nuk ka testime të detyruara, por se praktika botërore është e tillë që testimi ofrohet lirshëm, e thënë në thonjza, pra ofrohet kollaj fare gjithmonë duke e këshilluar dhe i informuar personat dhe praktika ka treguar që
asnjë grua shtatzën kur informohet nuk refuzon të testohet për infeksionin HIV-AIDS. Një dhjetor është dita botërore kundër HIV-AIDS. Në Shqipëri ka 75 raste të reja me këtë virus, ndërsa në total numri të prekurve ka arritur në 774 persona. Po këtë vit 7 persona të prekur kanë dhëruar jetë dhe nga 5 fëmijë të infektuar me HIV, 4 janë partës nga nëna, ndërsa një rast është duke u ekzaminuar nga ekspertë i SHP-s dhe origjina e infektimit nuk bëhet e ditur. I kemi një zhvillime politike, por një çështje që ka të bëjë me debat gjerë, siç është ajo e hapjes së dosjeve. Deputetët Mesila Doda dhe Shpëtimi Drizi kanë hedhur hapin zyrtar dhe draftin e përgatitur nga shoqëria civile e kanë dorëzuar zyrtarisht në kuvend. Mjenjëherëshëm ka qenë një reagim i Partisë Demokratike me kreun e grupit parlamentar Paloka, që thotë se me këtë qeveri nuk mund të ketë hapje dosjesh. Deputetët Mesila Doda dhe Shpëtimi Drizi kanë zyrtarizuar nismën e shoqërisë civile për hapjen e dosjeve të komunizmit, duke dorëzuar zyrtarisht në kuvend. Teksa kërkuan që kjo nismë të mbështetet nga deputetët e të dy krave, Mesila Dodës për të lobuar për këtë çështje, i duhet të tejkalojë qëndrimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke thyer bojkotin. Në fakt, për të, qëndrimi i kolegëve demokrat nuk është aq i rëndësishëm para një nisme që ajo ka luftuar prej vitesh. Sigurisht që ne kemi firmosur në cilësinë e deputetëve të cilët e mbështesin këtë nismë dhe do jemi për ta mbrojtur patjetër. I kërkoj që të gjithë kolegët e mi të partisë time, po dhe të gjithë krave të tjera të partive të tjera të jenë pranishëm për ta mbështetur këtë nismë, për ta mbështetur këtë nismë ligjore. Unë do ta mbroj patjetër ligjin. Drejtohet gjithë ndërgjegjes politike morale të klasës politike shqiptare dhe me të gjithë parlamentarëve shqiptar në mënyrë që ne tregojmë dinjitos dhe në mënyrë që në një farë mënyrë të gjithë politika shqiptare të bëj katarsisin e vetë, në moralin e vetë për ballë shoqërisë shqiptare. Por më njëherë pas kësaj deklarate, Partia Demokratike që ka në themel të saj dënimin e krimeve të komunizmit dhe mbështetjen e ish të përndjekurve, është shfaqur me një qëndrim sa paradoksal, aq edhe të fortë, në kundërshtim të nismës për hapjen e dosjeve, por dhe duke i cilësuar të përdorur nga kryeministri nismëtarët e saj. Edi Paloka nëpërmjet një deklarate të shpërndarë për mediat, në emër të grupit parlamentar është të shprehur kundër hapjes së dosjeve, ku teksa u kujdes të theksonte se Partia Demokratike është e vendosur për zbardhjen e krimeve të komunizmit, ai tha se kjo nuk mund të arrihet as nga duart e pista të ish persekutorëve të regjimit sot në qeveri, dhe as me duart të tjera të përdorura për qëllimet e tyre. Sipas tij, dyshja Rama Meta ka risjell në pushtete dhe pozicione drejtuese kuadro të larta të ish sigurimit të shtetit. Shohim zhvillimet politike në Kosovë. Isa Mustafa është i qartë në qëndrimin e vetë dhe do patjetër që me 8 vjetor të jetë kryeminister i Kosovës. Në të kundërt, ai ka paralajmëruar se do të ketë prishje të marrëveshjes me partinë Hashim Thaçit. Më 8 vjetor do të votohem si kryeminister i Kosovës. Kështu ka deklaruar i bindur kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, duke paralajmëruar se nëse kjo nuk ndodh, koalicioni me Partinë Demokratike të Kosovës do të prishet. Ne jemi deklaruar edhe në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s se s'do të bëjmë marrëveshje me askën, qoftë LDK-ja nuk e ka pozicionin e kryeministit. Tani po punojmë programin qeverisës, po punohet edhe ndarjen e përgjegjësive. Është një punë e cila po bëhet në mënyrë intensive. Mirë, po natyrisht çdo palë në këtë rast nuk do të pranonte që në asnjë rast futej në një koalicion që ose nuk do të ketë ai koalicion përmbajtje dhe që ose ne nuk e realizojnë përmbajtjen tonë. Mustafa shtoi se brenda këtyre dy ditve do të përfundoj gjithë shka rreth harmonizimit të programit, por nuk specifikoi se si do të ndajen ministrit mes dy partive të mëdha. Mendoj se sot ose nesër çështjet e programit do të finalizohen, mbetet më vonë, pastaj kur të funksionalizohet qeveria që programi të detajizohet në pikpamit të matricës, do të që të përcaktohet agenda, pastaj ja realizimit të programit, ndërka që mendoj që këto 2-3 ditë do të finalizohet dhe ndarja e përgjithshme. Për pos deklaratave të Isa Mustafës, kreu i Partisë Demokratike Hashim Thaçi nuk është prononcuar asnjëherë në lidhje me postin e kryeministrit, ndërsa rreth mbajtjes së seancës konstituive për zgjedhjen e kryetarit dhe nënkryetarit, Mustafa tha se është rënë dakord data 8 dhjetor. Ish presidenti i Polonisë Donald Tusk ka marrë zyrtarisht frenat e drejtimit Bashkimit Evropian dhe ka folur sigurisht të qartazi për objektivat që ka në krye të këtij institucioni të rëndësishëm që mbledh në një institucion të vetëm kontinentin plak.
Donald Tusk ka marrë zyrtarisht detyrën e presidentit të Këshillit Evropian duke zëvendësuar Herman Van Rompuy. Tusk ka shërbyer si kryeministër I Polonisë për në muajin shtator dhe dorëheqjen për të përgatitur për postin e lartë në Bashkimin Evropian. Presidenti I Këshillit Evropian dhe ish kryeministri I Belgjikës Herman Van Rompuy I dorëzoi në mënyrë simbolike zotit Tusk këmbanën që ai ka përdorur për të mbajtur qetësi ose për të tërhequr vëmendjen e krerëve të Bashkimit Evropian në sallën e takimeve të tyre. Ladies and gentlemen, Donald Tusk is the son. Zonja dhe zotrinj, Donald Tusk është biri kombit të madh polak. Prej tani etuti ai do të kujdeset si një baba I bashkimit ton të madh, deklaroi Van Rompuy. Kurse Tusk gjatë fjalës së tij u zotua se do të përqendrohet në aspektin ekonomik të Bashkimit Evropian. Të dashur miq, politika është kthyer në Europë dhe historia gjithashtu, dhe në kohë të tilla ne kemi nevojë për udhëheqje dhe unitet politik. Së dyti, ne kemi nevojë për vendosmëri të pamëshirshme për t'i dhënë fund krizës ekonomike. Kjo është përgjegjësia jonë, deklaroi ai. Emërimi I Tusk në krye të Këshillit Evropian është konsideruar një fitore për 10 vendet ish komuniste që tashmë janë bashkuar eurozonës. Sigurisht që zgjedhja e Tusk rrit rolin e Polonisë në bllokun e 28 vendeve. Një nga pikat e dobta të Tusk është se flet shumë pak anglisht, frëngjisht as pak, gjë e cila e bën të vështirë komunikimin e tij me një audiencë. Ecim më tej me tjera zhvillime që kanë të bëjnë edhe me çështjet dramatike që shpeshherë zbulohen në skaje të ndryshme të botës. Një tillë ka ndodhur në Australi ku një fëmijë I vogël është gjetur pa jetë I groposur në rër në një plazhe të këtij vendi dhe policia përveç se është gjendur përballë një shoku nga ky lajm është duke kërkuar përgjegjësi të kësaj ngjarje dhe sigurisht nënën e foshnjës. Policia australiane I ka bërë thirrje nënës së foshnjës që u gjetë vdekur dhe e varosur në një nga plazhet e Sydney të paraqitet para autoriteteve. Trupi, I cili u zbulua nga dy fëmijë të vegjël, ishte varosur rreth 30 cm në rër. Të dy djemt, 6 dhe 7 vjeç, ishin duke lozur në plazhin Marubra kur zbuluan kufomën dhe tashmë po marrin trajtim psikologjik si pasojë të rënditjes që pësuan. Policia tha se mosha apo gjinia e fëmijës nuk mund të analizohen më njëherë. Pasi trupi është tetë I dekompozuar. Të gjitha informacionet do të publikohen pas ekzaminimeve të nevojshme nga policia mjekoligjore. Ndërkohë, ngjarja vjen vetëm një javë pasi një tjetër fëmijë, por sa lindur, u gjeti gjallë në një kanal kullues nga dy ciklistë në Sydney.